Studentët e Universitetit Luarasi, të cilët përfunduan me sukses studimet e tyre në ciklet bachelor dhe master, u mblodhën në ceremoninë e diplomimit duke përjetuar emocionet më të bukura. Ceremonia e diplomimit pati të pranishëm presidentin e Hysen Beliu Group, Zotin Irfan Hysen Beliu, presidenten e Universitetit Luarasi, zonjën Fabiola Hysen Beliu, rektorin e universitetit, bordin drejtues, senatin e universitetit, të ftuar nderi, të gjithë stafin akademik, studentët dhe prindrit. Universiteti Luarasi, në vitin e 21 të krijimit të tij, ka përgatitur një brez të ri studentësh të specializuar në fusha të ndryshme, të cilët janë gati të konkurrojnë në tregun e punës. Secili prej nesh skulpturon vete, e bën më të mirë, e bën me më shumë dinjitet, e bën qytetar. Prandaj, e përkthyer ndryshe, mund të thuhet që ne nuk jemi skllëvër të fatit, por ne jemi zotër të fateve tona. Dhe ju, pas fidyshim, me kurajo, me guxim, me trimëri, duhet të ndiqni rrugët e fatit tuaj dhe të karrierës tuaj në të ardhmen. I orientuar në 4 fakultete, Universiteti Luarasi ofron cilësi të lartë akademike në Fakultetin e Drejtësisë, Fakultetin Ekonomik, Fakultetin e Teknologjisë së Informacionit dhe Inovacionit dhe Fakultetin e Shkencave Mjekësore. Presidentja e Universitetit Luarasi, zonja Fabiola Hysen Beliu, dha një lajm të mirë për të gjithë ata që studiojnë e do të studiojnë në këtë universitet. Dëshiroj gjithashtu të ndaj me ju një lajm shumë të mirë. Pas 7 vitesh pune të përkushtuar, ne shënojmë gjithashtu një moment të ri dhe të rëndësishëm për arsimin në vendin tonë, duke prezantuar 3 programe të reja studimi, me diplomë të dyfisht, në bashkëpunim me Universitetin e Londrës, në drejtimin akademik të London School of Economics, i cili është universiteti i parë i renditur në Londër për vitin 2024, duke kaluar Oxfordin dhe Cambridge-in. Në këtë moment të rëndësishëm, ne jemi gjithashtu krenar të shpallim hapjen e 3 programeve të reja të studimit, një arritje që është fryt një bashkëpunimi të ngushtë me London School of Economics, një nga universitetet më prestigjioze në botë. Studentët e rjetit e ekselencës, si dhe ata të rjetit alumni, ishin të pranishëm dhe ndanë fjalë motivuese. Ata treguan përvojat e tyre në universitet dhe dëshmuan arritjet e tyre në treg pas përfundimit të studimeve në Universitetin Luarasi. 3, 2, 1. Studentët e diplomuar finalizuan arritjet e tyre përmes emocioneve të mëdha. Ceremonia e diplomimit u mbyll me bindjen se ardhmja e atyre që studiojnë në Luarasi është e sigurt në tregun e punës.